Sulme terroriste në Francë dhe kërcënimet prakte destabilizuese edhe në kryeqendrat e tjera europiane rikthejnë debatin e sigurisë kombëtare në vendet që janë bashkuar koalicionit kundër terrorizmit. Çënulluan bisedoi me ish shefin e shërbimeve sekrete Fatos Klosi, i cili përjashton mundësinë që Shqipëria të jetë e kërcënuar, por nga ana tjetër lët kuptohet se militantët e ashtu quajtur islamik kanë lidhje edhe me shqiptar. Nuk është Shqipëria objekti tyre. Do të kemi parasysh një gjë që terrorizmi siç e pamë në këtë rast. Vepron në vende ku bëhet shumë bujë. Terrorizmi punon dhe sakrifikon dhe veten, se ata e dinin që do të sakrifikohen për të bëjë bujë më shumë, për të dalë para opinionit publik si një forcë e rëndësishme, si njerëz që me idera të caktuara, më thënë tash Shqipëria është një vend i vogël. Dhe Shqipëria, pak më që nga koha që kam qenë unë, po s'kam dëgjuar në gjë më shumë është frytzuar për tyre si një vend ku mund të fshiheshin relativisht kollajt, mos binin në sy. Këta dy vëllezërit që vdaj miku i tyre, nëse kanë pasur në lidhje në Shqipëri, se dhe mund të kanë pasur, nuk është në çudi. Sot Shqipëria është e hapët, hynë e dalin të tërë, kalojnë, tranzit, plot. Eksperti i çështjeve të sigurisë Fatos Klosi thot se Shqipëria ka kapacitete për të menaxhuar operacione kundër terrorizmit në rast të ndonjë sulmi të mundshëm. Sa gati është Shqipëria të përballojë një? Unë them që gati është, pse institucionet punojnë. Por ndryshe mendojnë shqiptarët. Si mendon, jemi të sigurt ne si vend dhe sa mund ta përballojë Shqipëria një situatë të mundshme të tillë? Mendje se jo. Pse? Sepse të gjitha çalojnë. Edhe shteti është i pakonsoliduar për mendimin tim. Pas asaj që ndodhi në Francë, jemi ne të rrezikuar, mund të ndodhi diçka e tillë tek ne? Ma mendje se jo, s'as merret kush me ne. Po në një rrezik të tillë, është Shqipëria në gjendje ta përballojë këtë gjë? Ja. Pse? Siguria këtu është zero. Sa e gatshme është Shqipëria ta përballoj? Së besoj të jetë shumë e gatshme, nëse do ndërhyjnë shtetet e tjera. Nuk ka mundësi me ndodhë. Pa, jemi gati ta përballojmë nëse... Shka nevojë se jenë gatshme gjithë populli. Ndërkohë Çënulluan u drejtua edhe në zyrën e Ministrit të Brendshëm për të mësuar nëse Shqipëria ka shtuar masat e sigurisë pas ngjarjeve të Parisit. Pas sulmeve terroriste që përfshin këto ditë Parisin e Francës, e gjithë bota është ngritur në këmbë kryeqytetet po ashtu. Ndaj dhe ne erdhëm në Ministrinë e Brendshme për të parë nëse edhe ministri ynë sot do ta kishte një ditë zakonshme pushimi e fundjavë apo do të ishte në zyrën e tij në krye të detyrës në gatishmëri të plot pas këtyre ngjarjeve. Dhe shohim bashk, makina e zotit Tahiri është aty e parkuar. Ministri është në zyrë duke punuar.